Një muaj pas prishjes së fejesës zbulohet arsyeja pse Jon Gjebreja u nda nga fejuara. Shkaku është për supermodelja e njohur. Jon Gjebreja është djali i Ardit Gjebres, i cili pavarësisht se është pjesë e televizionit, njihet për miqësitë e ngushta me artistët dhe këngëtarët, marrëdhënie të krijuara gjatë punës në Pasquinta çdo vit me festivalin e babait të tij. Rreth 2 vite më parë Joni u fejua me të dashurën e tij prej disa vitesh, Merlin Hajymeri. Çifti zgjodhën të finalizojnë lidhjen në përjetorin e martesës së prindërve të tij, Ardi Gjebreas dhe Anilës. Ata nuk e ndjekin më njëri tjetrin në Instagram dhe Merlin shiu të gjitha fotot me djalin e moderatorit. Ajo mban vetëm imazhet me motrën e Joni Tanën. Nga postimet e fundit që ka bërë, Merlin e deklaron veten single, pasi shihet që nuk e ka unazën me të cilën Joni propozoi për martesë. Menjëherë pas fejesës, çifti u nisën jashtë shtetit për një jetë të re, por me sa duket kjo ndarje e ka rikthyer Merlinin në Tiranë, ku dhe ka nisur tashmë punë në profesionin e saj. Pas 2 vitesh fejesë, marrëdhënia e dy të rinjve të dashuruar duket se ka marrë fund. Çifti i njohur Jon dhe Merlin postonin shumë foto krah njëri tjetrit në rrjetet sociale, të cilat para një muaji nuk ekzistonin më në profilet e tyre, pasi i kishin zhdukur. Ishte ky fakt që ngriti dyshimet se çifti nuk ishin më bashk. Dhe pavarësisht faktit se ata si janë më bashk, Ardi Gjebreja nuk e ka larguar nga miqtë e tij nusën e djalit, pasi ai e ndjek ende mes personave të zemrës që ndjek që i numëron me gishtat e dorës. Ndërkohë, ç'po ndodh me jetën e Jonit, i cili ka një biznes purosh, por ndërkohë poston foto shumë të bukura nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pikërisht në Shtetet e Bashkuara të Amerikës jeton edhe modelja nga Kosova, Vildane Zeneli, e cila duket se i ka vënë syrin Jonit direkt pas ndarjes së tij nga e fejuara. Ndjekësit kanë vënë faktin se ajo komenton shpesh Jonin në fotot e tij në Instagram, ndërkohë që ai vetë ka ndarë me ndjekësit një foto si dëshmi e darkave të tyre private në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe sapo Joni postoi foton, Vildane ngacmon me komente duke e komentuar me zemra apo duke urdhëruar të flej dhe të mos rri natën von jashtë.